Përshëndetje të gjithëve. Jemi në këtë komunikim të detyruar së bashku, dhe që lidhet me ngjarjet shumë të rënda që po me cilat po përballen qytetarët tek Unaza e Re në Tiranë, për shkak të një ashtuquar investim të rëndësishëm publik të kësaj qeverie, qeveri bashki merrni si doni së bashku. Duhet ndajmë qytetarët në pak minuta vetëm disa elemente të një grabitje skandaloze që ndodh ditën për diell, që ndodh në sytë e prokurorisë, që ndodh në sytë e qytetarëve, dhe një herazi është një grabitje e cila bie drejt për drejti nuk bi kurrizin e qytetarëve dhe u grabit jetën dhe gjakun e tyre. Kushdo do të pyesë cilat janë arsyet që unë formuloj të tilla qëndrime kaq të forta dhe cilat janë faktet që e bazojnë. Po ale qytetarëve ta gjykojnë vetë, unë po jap vetëm faktet. Ky segment rrugë, që fillon nga pallati me shigjeta siç e njohin qytetarët e Tiranës, po dhe vetëm qytetarët e Tiranës, tërë ata që në Tiranë, e deri tek Shqiponia, sheshi Shqiponi, cilin ju e njihni të gjithë, është një segment 2200 metra, apo thën ndryshe 2.2 kilometra. Ky segment kushton 40 milion euro. Ta fiksojnë qytetarët, 40 milion euro. Pra me një mesatare rrugë për kilometër 19 milion euro për 1 kilometër rrugë. Ta dëgjojnë mirë qytetarët, 19 milion euro për 1 kilometër rrugë. Është një rrugë që plotësohet, që po zgjerohet, do t'i hapet, pra vetëm një plotësim rrugë. Po jam një dy shembuj tjerë qytetarëve që të kuptojnë sa e madhe është zhvjedhja. Në këtë tender i cili është bërë me një 3 copa, pra 2.2 kilometra rrugës ndarë në 3 copa të vogla, ku kanë konkuruar 3 kompani dhe për rival për çdo kompani në këtë tender ka qenë vetëm një kompani e cila, qytetarë të jeni të vëmendshëm, ka konkuruar me një kontratë me një ofertë 0 lek. Pra, këta kanë konkuruar me një kundërshtar 0 lek. Një firmë vëllezërit hyjse. Në tre rastet thuhet konkuron po e njëjta dhe oferta është 0 lek. Që këtu besoj po të kishim minimalisht një prokurori që do kishte minimumin integritetit ligjor, se moral nuk po diskutojmë më, do kishte filluar me shpejtësinë më të tmerrshme dhe do kishte hedhur kush e di sa panga për shkak të kësaj gjëje. Po të kthehemi te çmimi i rrugës. Thash kushton 19 milion euro ky copë rrugës. Plotësim rrugë e re. Po sa kushtojnë rrugët? Në tendrat të bërë në mënyrë korrekte, të vëzhguara nga Bashkimi Evropian për vepra të mëdha. Dhe kemi dy shembuj shumë të mirë. Kemi punën në bypassin e Vlorës, ju e dini ku kalon bypassi i Vlorës, në çfarë zonash? Dhe sa është bypassi i Vlorës? Sa kushton? Ta di qytetarët. Kushton 35 milion euro, 35 milion 800 ca mijë euro për 29 kilometra rrugë. Pra i bie rreth 1.3 milion euro kilometri rrugë e re. Ky rrugë përmirësuar për edhe vetëm plotësim rrugë 19 milion euro. Rrugë e re 1.3 milion euro. Qytetarët lutem bëni diferencën. 8 herë, 9 herë vjedhje. Dhe me një objekt tjetër. Prapë i dërtuar me fondet e Bashkimit Evropian, me garë të hapur ndërkombëtare, ku kanë konkurruar 40 firma thash në bypassin e Vlorës dhe po kaq shumë firma dhe në bypassin e Fierit. Bypassin e Fierit, rrugë gjerë, autostradë me dy korsinë janë, dy korsinë anë tjetër, rrugë kompletere, 60 milion euro për 22 kilometra, 3 milion euro kilometër autostradë, rrugë e re. 19 milion kjo. Vetëm kjo, plotësimi rrugës. Pra, një hajduteri dhe një grabitje që është nga më të frikshme. Këto janë shifrat e mia, këto janë shifrat publike, kushdo mund t'i gjejë dhe krahasimet i bën lehtë. Po çka ka ndodhur tjetër? Njerëzit për të detyrimi për të hapur tendera të hapur ndërkombëtar, se çfarë janë tendera të hapur ndërkombëtar? Janë tendera ku duke u monitoruar si duhet, duke kujdesur që procedurat janë të rregullta, dhe gjitha kompanitë kanë motiv që të konkurojnë dhe për shkak konkurimit të madh ndodhet edhe ulja e çmimit, e cila është në të mirë edhe qytetarëve, pasi nuk paguajnë në mënyrë të padrejtë shumë e shumë herë më tepër nga xhepat e tyre, por edhe rruga bëhet me cilësi. Çfarë kanë bërë? Dhe një vendim të Këshillit të Ministrave ka pasur, kur ishte i cili përcaktonte kufirin, kur duhet kemi një tender të hapur ndërkombëtar, nga 2 ka qenë dikur 10 milion euro, e kanë çuar në 20 milion euro. Në mënyrë që të jenë të shifrat sa më të mëdha që
shumë tendera të tjerë rrugësh të mos ilustrojnë kësaj procedure që të vënë çmimin sa duan. Tani vjen pyetja. Po pse s'u tender i hapur ndërkombëtar për këto 2.2 kilometra që kushtonin 40 milion euro? Arsyeja shumë e thjeshtë. Qytetarët këtu do doja të përqendrohej vëmendjen tuaj. Pasi me çmimet normale kjo rrugë do të kushtonte shumë herë më pak. Do të kushtonte 10 milion, 11 milion, 12 milion. Do të kishim 25-27 milion tjera të cilët mjaftonin për të likuiduar deri një qytetar të varfër, cilët po torturohen me ditë të tëra, në shi, në erë, dhe me rrezikun për të dalë për jashtë nga shtëpitë e tyre, pra do të likuidosh 100%, edhe rrugët do të bëj, dhe fondet publike do të kurseshin. Por që ta të grabisin të tërë parat, mos të humbasë jashtë i lekë, të fuzin gjitha lekët në gjep, e faturojnë rrugën 19 milion euro, nuk bëjnë garën e hapur ndërkombëtare, dhe thash rrugët e reja kushtoi 7-8 herë më shumë, 8 herë më pak, ndër kjo që është rrugë plotësuese, plotësim, rregullim, kushton 9 herë më shumë. Besoj tashmë është shumë e qartë për këdo që këtu kemi të bëjmë me një mega grabitje në sy të gjithë qytetarëve, një mega grabitje të pacip, ku kuraju apo për të grabitur është sheshit dhe ku praktikisht bashkëqeverisja me qytetarët aq shumë e proklamuar nga mashtuesit publik që qeverisin vendin, është shndruar përfundimisht në një dimension të ri, ku në shpellën e bashkisë dhe në shpellën e qeverisë janë gujuar dy shpellar, një kryebashkiak dhe një kryeministër, qytetarët e lirë të ndershëm, të dejnë për të jetuar në Tiranë, ata që kanë dhënë emrin, që japin pulsin, që japin ritmin Tiranës, ata për cilë Tirana ekziston, janë atje në rrugë të madhe. Pasi shpellarët e bashkisë të qeverisë u kanë rrëmbyer pushtetin, u ambajnë atje mbërthyer në shpellë dhe detyrojnë njerëzit që janë në mizeri, në skamje, e të luajnë me jetën, me gjakun, me djersën e fëmijëve, të të moshuarve, dhe ku dëmshuria ka vdekur, pasi kusëria dhe ajtutria ka rrëmbyer në dorë që të arrit këtë kurajën që rrugën që mund të bënte as 1 milion e gjysmë euro, ta bëjnë 19 milion pa ju dridhur syri, duke vjedhur 10-10 miliona ditën për ditë. Pra kjo është thirrje për qytetarët për të kuptuar që janë të drejtën e tyre, jo vetëm për protestën, po dhe gjithë qytetarët e tjerë, pasi me këtë ritme dhe me këtë çfrenim, kjo vjedhje pa kufi do ta fusë Shqipërinë përfundisht në një mjerim pa kthim. Dita për të reaguar është sot. Ju faleminderit.